Duhet ju them shumë qartë Partisë Demokratike. Amendamentet që miratohen sot në Kuvendin e Shqipërisë janë çelësa që mundsojnë gjithçka që edhe ju pretendoni se e doni. Amendamentet e sot me lejojnë edhe 100% listën të hapur. Pa dyshim. Sepse kush merr vesh pak nga matematika, kur thua jo më pak se 2/3, pa dyshim e ke edhe 3/3 brënda, për të qenë korrekt me shifrën. Pra 100%. Që do të thot që kjo nuk është 7/7 bëjnë 49. Se 7/7 49 është fiksë, po për lulin kjo 7/7 bëjnë 22. Dhe në këtë kuptim, unë dua t'i bëj një thirrje të fundit Partisë Demokratike. U mundua sot dhe mbrëm të krijonte grupin parlamentar, shumë mirë që e krijoi grupin parlamentar këtu, por pranimi i listave të hapura sipas formulës së propozuar sot nga Kuvendi i Shqipërisë dhe i miratuar sot nga Kuvendi i Shqipërisë është zgjidhja dur për t'i dhënë shqiptarëve dy mundësi. Deri më sot shqiptarët kanë pasur vetëm një mundësi, zgjidhin partinë. Prej sot kanë mundësinë të zgjidhin edhe individin. Dhe një parti që e ka pasur simbolin këtu e 30 vjet, Liri Demokraci, sot është kundër këtij simboli për t'i dhënë shqiptarëve dy vota. Një për partinë dhe një për kandidatin. Sa për atë çështjen e koalicioneve, rrini të qetë sepse koalicionet ekzistojnë. U bëja them sinqerisht si sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, po unë ku ta gjej Luli dhe Monat janë bashkë? Po ku ta gjej më, ku këta dy të jenë bashkë është gjëja më e mirë për shqiptarët që më në fund t'u japin hakën dhe padyshim jo në opozit në 2021-in, por me sa kam parë dhe sa shoh me mundësit e reja dhe ofertat e reja që vinë nga opozita parlamentare për qytetarët, jeni të sigurt që ne do të jemi përsëri në qeverisjen e vendit dhe ju pastaj, siç jeni sot, do jetë ai grupi tjetër që u krijuam brëm.